CRDC, CRDC. Provo platformën TV Alfalas me mbi 200 kanale Shqip nga të gjitha trojet shqiptare, plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu TV Alp ju ofron pakon e Digital dhe Tring TV. TV Alp është e vetme platformë shqiptare që mund të shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim, shikon në 3 pajisje në të njëjtën kohë Falas. TV Alp e vetme platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tvalp.com apo kontaktoni në numrin 877-448-8252. E sot një falërim pësar që mi hje profesor Gjelfrani Vezaj për të shkri me kasë me thëllësi. Kjo shpi, mu shme të donë shpi shkrimtash, kë është jo vetën autori këtë në librave, por edhe shumë aktiv edhe në kishën tonë, në sa rast të tjera që kemi pasë këto, se tjenë për shembo për historinë, për festën e flamurit që kemi, për rast të tjera që ka marrë pjesë gjithponë i pari, i paloshëm, gjithponë i ka ata faktet historike, si kurse me i pasë shkrume, se i ka ma tepër se sa shkrume, i ka në menën e ti, gjithponë të rekordume. E një mënërë pësartë me falerojmë sot, jam i sigur se dhe ligjirus të tjerë kanë për të dhanë vlerësimin e duhun të në librave. I herë në shenjë falerimit Zotit dhe autorit të të në librave, gjithashtu edhe ligjirusve që kanë të këto, e prania juaj që e të regonë rëndësine kësa e të në librave. Ta falerojmë Zotin e urime kaloshi mirë. Thank you, falerim. Falerim të i dashur do vjetër, që i shtrajmë dhe inderuar, dashur dhe zërë motra gjithë pranishëm, jemi mbedër sot në bëkimin edhe vëdheqin e kishës katolike Zoja Shkodër dhe Federatës Patra, për të nderuar dhe respektuar njërin nga studiosit e posaçëm të diasporës sonë, i cili me kontributin e tij në pushin e historisë dhe të netë në kulturës, jep një kontribut të çmuar për pasurim në historisë sonë kombëtare. Zoti Gjoni Vezaj, në librin Iliro-Pagan dhe sfidat e krishterimit në Shqipëri, është fokusuar kryesisht tek sfidat e krishterimit në tokën ilire, por mbi gjitha do fokusohesh atje pjesa e persekucionit e klerit katolik në Shqipëri për gjatë regjimit komunist. Ju kërkoj ndjesë. Ky libër është fenomenal për sa i përket paraqitjes së torturave shënjërzore që ka kaluar jo vetëm kleri katolik, por gjithë kleri besimi fetar në Shqipëri, tipologjinë e ndërtimit të shtetit diktatorial në Shqipëri, masakrat mbi objektet e kultit fetar, reprezaliet të udhëhequra nga Partia Komuniste kundrejt të gjithë njerëzve të fesë, përfshirë priftrinë, morgesha, manastire, kisha, tyrbe, teqe, mekame, manastire ortodokse, shkolla katolike, gazeta, shtypshkonja e kështu me radhë. Ky libër meriton respekt ashtu si nderuari i Vezaj, sepse na paraqet një kohë të errët dhe të tmerrshme që kaluan shqiptarët. Kohën e persekucionit, kohën e izolacionit dhe kohën e ateizmit. I vetmi vend në botë, Shqipëria u shpall ateizëm. Një ateizëm i dirigjuar dhe i komanduar nga Partia Shtet që udhëheqte, komandonte, drejtonte dhe ekzekutonte gjithçka. Ky libër është shumë i rëndësishëm jo vetëm për komunitetin tonë, për bibliotekat e kishës, vatrës dhe shkollave këtu, por është një moment reflektimi, një moment paqje se si ka mundësi shqiptari ja bëri shqiptarit atë lloj masakre shënjërzore. Atë që s'ia bëri askush në shekuj dhe vite me radhë, pushtuesit komunist fatkeqësisht dirigjuan një orkestër krimesh monstruoze në kufin të genocidit kundrejt shqiptarëve për arsyen e vetme të thesë dhe për arsyen e vetme të gjërisë. Dëshmi e patër Lulit apo shkrimet të tilla si persekucion për sa i përket martirëve të fesë, 20 martirëve, na bën të kuptojmë shumë përveç se të ndihemi krenar për qendrestarinë, dëshminë e fesë që kanë përjetuar dhe dëshmuar shqiptarët, na vjen edhe pak keq për mënyrën se si u trajtua feja, se si një sistem ignorantësh, një sistem pushtuesish komunist, arritën që klerin që kishte studiuar në universitetet më të mira të botës dhe të Evropës, ta masakrojnë në mënyrë të paimagjinueshme. Prandaj kontributet tona në historinë kombëtare, siç ka shkruar dhe Zoti Vezaj, të cilin ta falenderojmë, ta respektojmë shumë, ne na shqirojmë, sepse e vërteta e shqiron njerëzit.
E vërteta është rruga drejt lirisë, është rruga drejt paqes. Dhe nëpërmjet këtyre librave ne dëshmojmë historinë tonë, dëshmojmë kalurën tonë, dëshmojmë heroizmin tonë, dëshmojmë qendresën tonë, por mbi gjitha dëshmojmë dhe kulturën tonë. Faleminderit dhe mirënjohje Zoti Iveza. Të dashur vëllezër motra, përpara jush për përshëndetur në emër të Federatës Vatra, ftoj sekretarin Dr. Pashko Cami. Mirëdita gjithëve, përshëndetje, i nderuar do Popaj, do Peter Popaj, faleminderit për gjitha që ka dhënë. Natyrisht jam gjithmonë me fol pas don Popaj, pas editorit të gazetës është pak si tepruar. Por me gjithë ata, në emër të Federatës Fan Shqiptare Vatra, në emër të kryetarit të kryesisë, ju përshëndes gjithëve me 2-3 fjalë, duke uruar punë të marrë, duke uruar për punë, për sukses të ardhshëm, sepse zoni vetëm ka filluar punën e vet dhe sa që këtë do të vazhdojnë. Të na drisë historinë tonë, sepse na lutën njështë të tilë. Pasi e bashko këtu për me promovu një libër, disa libër, në fakt, disa libër të Gjonit, dhe unë nuk duhe me folë shumë për libër, sepse kemë njështë të cilët janë adekuat, janë historian, jam allurus i libërit, por duhet t'ja ulla aty nëse të vlerësojnë libërit, të vlerësojnë historinë që a i paracetë këtë parëmesh, por duhet vetëm me dy, t'i ceki dy pika, t'i flasë për dy zjana. E para, duhet të flasë një vlerën e fjales e shkruar, letrave të shkruar, librave që janë të veçanta. Sepse është një proverbë, ose një thanje latine që thotë verba volant, scripta manant, si do të thotë fjalla e thanën, fjallin e thanën e merrera, nërsa fjallin e shkruar, fjallin e shkruar në bete. Dhe duke ditur se për historinë tonë, shpesherë të Aldo Bjetri më parë, kanë shkruar ata tjerë, kanë shkruar njerës që vasi ke pas miqë, kanë shkruar njerës që e kanë shëndruar mitologjinë dhe mitet i kanë ndryshuar në historinë. E kesi asaj është se jo vetëm si besojnë ata mitet e veta, po i kanë bindë dhe një pjesë të botës tjetër ka besojnë ato mitet, cilat ata bazojnë, jo fakte. Dhe një historian i Mirfield, sigur sa është profesor Gjoni Vezaj, i hiel dritë në këto relacione, në këto mardhanje historike, dhe i den në pa gjerat e cilat nuk janë krejtë ashtu si kanë shkruar tjerë për ne. Dhe kjo është pansia, se të flasim ne për vetën tonë, jo t'i lanë tjerët, sepse kur flasim ne për vetën, e flasim ashtu si ashtu e vërteta, si e shohim. Dhe një historian në punën e vetë, në kërkimin e vetë, shkon në resources, ato ku janë materialet dhe i zemë. A i nuk zbulon di shka trejt, e zhen ato që ka është aty, por do të me në njës, kurse bleta që bashkon mjaltën, edhe historiani bashkon faktët në nëjësio dhe përbejtë, dhe i pasme në shkështë. Dhe zdyti, dhe sa të fund, është rëndësishme që në gjurë, e në gjurë, jo vetëm duke folur për të kaluarën tonë, për historinë, duke folur edhe për ata që ka vjenë për vejtë. E në gjurë për njështit që vjenë pas lesh, për brazat e ri, sepse është nevoja që ta kalojmë këta shikimi në brazat e ri, duke folë për historinë dhe fjallë kësë të bukra, duke folë për kaluarën tonë, e mësojmë për trullën tonë, po mësojmë edhe që ta kalojmë të shmërën të andesi, e la ta të jenë power on, krenorë për ne, krenorën për të tonë, sikur se krenohemi ne me ata për arsë tonë. Pra këtë mështë të pajë ma gjatë, edhe herë gjithve, ju bajnë mirë ardhën e me Federatës Vatra, ju falimderit vitet zetë sot, por ja vlenë që të shpenzojmë pak kohë, të flasim për historinë tonë, të flasim për njerës që kontribuojnë, sepse shpesh herë, nga do vjetëri parë, harrojmë me i vlerësu ata tonë, i vlerësojmë ata që janë larkë, ju jam për i vlerë, asë mërë aty në jarë, pjashtë. Por është mirë i kemi më në rrëndin tonë, njerës të tilë, që është profesor Gjoni Vezaj, i cili me një punë, me një pasion të veçantë, hel dritë me historinë tonë, dhe për këtë e përgëzoj, i uroj punë të marë, edhe gjithmonë bashkoshëm këtu me përgëzimet e tila, i Zoti Bekov, kjo është i fazë e bardhë, i falemderit. Mirë Dr. Camaj dhe mirënjohje për kontributin në Kishën Katolike, në Federatën Vatra dhe në Komunitetin Shqiptar të New Yorkut të Megjërë. Të dashur dhe zërë motre për para jush, ftoj ikonën e gazetarisë shqiptar-amerikane, Frank Shkrelin, drejtues gazetar personalitet në zërin Amerikës dhe në hapsiren shqipojtëse mediatike. Faleminderit pra. Unë do flasë për librin e profesor John Franit, tituluar Shkreli, histori dhe ngjarjet vërteta. Por mas pari, përshëndetje për Don Pietrin, gjithmonë në kryet të promovimin të vlerave fetare, naturisht i të pari, por dhe vlerave kontare për gjithë ne, të pasim, të pasim me jetë për jetë. Të ndëruar pjesmarës, përshëndetje të mija marë për zemër ta për gjithë ju. Mirënjohje dhe urimet sinqerta studiusit
dhe autorit veprave që promovohen sot këtu në sallën Nën Tereza në New York, ndihem shumë krenar që marr pjesë në këtë promovim. Përveç librit që për cilin do të flasum, 5-6 minuta shpresoj jo më gjatë që mos të mërzisim, John Frani Vezaj ka dhe kontribute tjera të konsiderueshme gjatë viteve, të botuara anën banëtrojve shqiptare dhe në diasporë. Me tematika studimesh mbi traditat, vlerat dhe historinë e Malcisë Madhe dhe të Malcorëve. Kujtimi disa figurave historike të shkrelit e Malcisë Madhe, të pasqyruar në këto vepra të Gjonit jam i sigur, do të frymëzojnë breznit e reja ka vepra më të mira e më të mbara për të gjithë. Pasunia më e madhe për ne si Malcorë historikisht, përveç lirisë ka qenë edhe ashtë tradita shekullore e atyre maleve shkrelit dhe të Malcisë Madhe, Neri, Pesa e Burnia, ruajtja me çdo kusht e identitetit kombëtar, gjuhës, kulturës dhe traditave ndër shekuj. Vlera pra të Malcorëve dhe Malcorëve për të cilat shkruan në librat e tij autori John Frani Vezaj. Ndërkohë që sot jemi mbledhur për të celebruar vlerat, për të kujtuar disa prej personaliteteve malcore që kanë bartë këto vlera në Shqipëri, vëmë re se nga koha në kohë, Malësia dhe Malësorët janë në shenjestër. Ashtë koha për të folur na vetë për vlerat tona dhe historinë e traditat tona dhe se kush jemi. Nështë të dalë pak jashtë teme, por pa dashur të politizoj këtë tubim, duhet sjellë në vëmendje një situatë para disa javëve, ashtu si që raportohej në medjat shqiptare, deklaratën e ish ministres punëve të jashtme të Shqipërisë, Olta Zhaçka, me një referencë ndaj përvetësimit një sipërfaqe toke bregdetare në Himar, dhanë pas shortit saj, jashtë quajtur si investitor strategjik i qeverisë shqiptare. Deklarata me cilën mundohej të justifikonte përvetësimin legal ose ilegal nga ana e tyre, këtë le ta vendos gjykata natyrisht, vete që të mos vijë dikush nga mali të vend qatërn këtu. Me një referencë natyrisht ndaj malësorëve që ulen në bregdet. Kjo deklarat me ngjyrosje krahinore shkaktoi reagime të shumta dhe u interpretua si e pavend dhe ofenduese për malësorë. Por ne e dim se kush jemi. Ndose të përhapun anën ban botës jemi malësorë, të ulur ose jo nga mali jemi krenarë. Me originën tonë dhe të vlerave të desaja shekullore, se si pas asem shkrelit profili krijues, i të cilit përfshihet në librin shkrelit të profesorit i Vezaj, Malcor krenar, sepse ky mur, kjo votër me gur, e ky prak, janë të lamë me gjak të të parve të mi, që luftuan, të qëndruan dhe ranë për liri, por liri nuk pa. Me gjitha të ndonë se Malcor të luftu në ranë për liri, ata s'pan liri, por prapë së prapë ata gjithë përjetuar dhe vepruan me një flamur të banda. Pra ne si t'il, le ta kthejmë këtë tubim sot këtu në salën Nën Tereza të kishës katolike Zoja Shkodrës në New York, në një celebrim në përmjet librave të John Frani Vezaj, celebrim të vlerave, gjarjeve dhe të vërtetave shkrelin dhe të Malcisë Madhe në përgjësi. Libri pra është shkreli, histori me ngjarje të vërteta. Ky votim është në bazën e librave të tjerë të autorit, mbi Malcinë e Madhe dhe Malcorë, në vijim të votimeve të tjera të shumë të publicitare. Libri i Zotit i Vezaj është një kontribut mjaft në shenjë, që drejtë për drejtë ose të rëthorën si jetë të në lëndën informative, në përmjet disa për figurave matë njohura historike fisi shkrelit, por jo vetëm. Libri është i pasunum edhe me disa fotografi të ralla historike. Fletë mi jetën, zhvillimet shoqërore dhe politike, si dhe mi mardhanjet mi distyre dhe me tjerë për rrë. Në periullat ndryshme të kaluarës të këti fisit njohur dhe me kontribute historike të Malcisë Madhe dhe kohëti. Duhet theksuar se profesori Gjoni Vezaj tregon kujdes të posaçëm, duke vërtetuar zbulimet e veta për lexuesin ndërsa thekson dhe tjera, edhe lidhjet e veçanta të banorëve shkrelit në shekuj me kishën katolike dhe me përfaqësuesit e saj gjatë historisë së lashtë e deri në ditët e sotme. Ndoshta nuk është krejtësisht rasti që ky promovim i kësaj vepre mbi shkrelin e Malcinë e Madhe po zhvillohet pikërisht këtu në sallën e Shën Nën Terezës në kishën Zoja Shkodrës në New York, e cila para disa javësh festoi 25 vjetorin e inaugurimit të saj. Urimet tona më të përzemërta.
mund tjetë e rastishme gjithashton, që këj promovim po bëhen gjithashton në 100 vjetorin në lindjes Franciskanit Van Mal Adzef Plumit, me origin nga Shkreli. Adzef Plumit, autorit veprës madhe mbi krimit e regjimit komunist në Shqipëri, për pothuaj gjysmë shekulli, veprës madhe në për me treguar. Adzef Plumi, krenaria Shkreli dhe Neri Kobi, është një prej Franciskanve më të mëdhej shqiptar dhe njëri prej protagonistëve kryesor të librit Shkreli, historinë dhe ngjarje të vërteta të autorit Gjon Tireja. Libri është mjaftë leksionues për atë që i paraqet lexuesit. Për temën mbi krahinë e Shkrelit dhe për personalitetet e dalluara të saj, duke filluar nga Dashur Shkreli, Gjarë Fisi e Burrneri, Adzef Plumi, kleriku franciskan nga Shkreli, atë Anton Luni, dëshmitari mbi jetesës torturave shnjërzore, e deri tek shkrimtari e poeti Azem Shkreli, nga Shkreli Rugovës dhe shumë personalitetet tjera të ati Fisi. Libri përmbledh dhe pasqyron gjithashtu fakte dhe dëshmi mbi Fisin e Shkrelit dhe nga studiusi huaj, përfshirë albanologun e ndjerë të njohur botërisht Robert Elsie, Edith Durham e të tjerë. Duhet theksuar fakti se Shkreli historinë dhe ngjarjet vërteta ka një vlerë dyfisht, pasi është i shkruar në shkrimin anglisht, kështu që bëhet i mundur leximi i këtij libri edhe nga anglishtfolësit amerikanë që dëshirojnë dinë më shumë për Shqipërinë dhe shqiptarë. Por ka vlerë edhe për brezin e ri shqiptar amerikan, nëse duan të mësojnë sa do pak për prejardhjen e tyre. Kështu që libri Shkreli, historinë dhe ngjarjet vërteta të profesor Gjon Franivezaj meriton pra të lexohet nga të gjithë ata që dëshirojnë të mësojnë diçka më shumë mbi historinë aty në Trojeve, personaliteteve të saj, si dhe zhvillimin e disa prej ngjarjeve historike të krahinës macismale. E madhe ndoshta jo aq shumë për nga sipërfaqja gjeografike, por gjigante për nga qendresa Neri, Burrnia e Pesa. Ma në fund, duke u friksuar dhe për veprimtarinë e tij kryesdhanse gjatë viteve, zotit profesor vjet vepra gjithsej dhe një moli materiale tjera historike, i urojmë jetë gjatë zotit Ivezaj, nësa presim për e ti edhe vepra tjera të shmoshme në dobit historiste, etnografisë, trojëve të macismanë në veçanti, por edhe qeshtje shkontare në përgjithsi. Gjon Frani, falinderimet e mija për ftesën, urimet e mija ma të thella për këto vepra të dobishme të shpallosën asot kënë salën e Shënnan Terezës dhe suksesën të tafën. Kjo ishte një përmledje paka shumë, unë të për këtë sesion këtu, por zakonisht nuk e kam zakon në Sokolje dhe këta gazetarë tjere dinë se unë bëjë një version pak më gjatë për botim, kështu që edhe me këtë rast të të majtë një të gjemo, edhe do të apotoj dili, organi patrës, naturisht bashkë organizdojë i këti sesion i kështu, që falendojë për vëmendjen edhe ditë të mbarë. Faleminderit zoti Pran Shkreli, kohën personalitet dhe gazetari shquar frëmzim për brezat, frëmzim për gjithë ne. Për pare ju që dashur dhe zërë motra, ftoj doktor Paulin Markun, historian nga La Sapienza, një ndër njohësit më të mirë të historisë moderne të kombit tonë. Fjala për ju, Paulin. Të nderuar të pranishëm, i dashur dobëtjetri, i nderuar sekretari madhe Sebastian Camaj, editori i diellit Sokol Paja, të nderuar të pranishëm. Unë do flas, do përpiqem shkurtimisht, por kur del të podium asnjëherë nuk e shkurt. Historia ka shumë për të thënë. Historia ka shumë për të shkruar, por më tepër kur flasim dhe analizojmë një prej zonave apo krahinave, do thoja më të vuajtura, e cila në çdo rast, në çdo kohë u përball me agresorin, si ndaj pushtuesit osman, ashtu ndaj regjimit dhe deri ditët e sotme që lufton për liri dhe për qenë një vend sa me i begat që të tukësoj statusin e një qytetarit e lirë. Libri që do fjasot është në rrënjët e malet e malësis malë. Ky libër që në titull thot shumë, që në imazh thot shumë. Autori kur e ka përzjedhur, ka pas në mendje shumë të gjëra. Pa dyshim ato malet të pisura që nxorren burra, trima, kryengritës, luftarakë, të cilët nuk sakrifikuan asgjë, as pasurinë,
as familjen, as jetën e tyre për një Shqipëri të lirë. Edhe pse fatkeqësisht kjo malësi e ndarë mes dy shtetesh të ndryshme, siç është malësia e madhe pjesë e Shqipërisë politike dhe ajo pjesë angelur në Maltëzi, por duhet themi që luftrat betejat ishin të vazhduar. Është një kënaqësi e veçantë për të marrë pjesë në këtë promovim librash, ku unë do të referoj për librin Rënjët e Malësisë Madhe, me autor zotin Gjon Frani Vezaj. Ndërsa në vështirësi, do të kemi edhe ligjërues të tjerë të nderuar për të folur rreth librave që do të promovojmë sot. Sot është një ditë e veçantë për autorin e librave dhe për audiencën, që të njihet me punimin e realizuar të zotit Vezaj gjatë jetës së tij. Kur u kontaktova për të mbajtur recenzën e këtij libri, e mirë prita me kënaqësi dhe isha mjaft kurioztar të njihesha me librin, sepse që në titull Rënjët e Malësisë Madhe ngjall kurrëshje për lexuesin, pasi i dedikohet një prej krahinave shqiptareve të një populli me veçori të veçanta detarie, guximi luftarak dhe me ndjenja të thella shqiptarie. Këto dëshmuar për gjatë shekujve të ndryshëm në rrugtimin e gjatë dhe të vështirë, të skalitur në përbeteja e luftra të shumta për të mbrojtur territorin dhe popullin shqiptar. Edhe pse sot, fatkeqësisht, shqiptarët të ndarë në disa shtete të ndryshme, gjaku dhe dëshira e madhe për të qenë shqiptar nuk mungon në asnjë shtet ku ato jetojnë. Dhe kjo është për të gëzuar çdo shqiptar që mbar vlerat e tij adetarie dhe shqiptarie. Malësia Madhe është një tokë shqiptare që bëri gjithçka për të mbrojtur traditën, kulturën, gjuhën e gjithçka që karakterizon popullin shqiptar. Po ashtu, krahina e malësisë së mbi Shkodrës ka patur autor, studiues, historian, arkeolog e gjeograf që i kanë kushtuar shumë pjesë të jetës tyre. Mund të përmendim Edith Durham, Franz Nopcia, Milan Shuflaj, Antonio Baldacci, Konstantin Jereçe, Ipen, Lucia Nadin dhe Robert Elisej, e shumë autor të historiografisë botërore që janë marrë me çështjet albanologjike. Vlen të kuptoj se Robert Elisej në testamentin e tij vendosi të prehet pikërisht në këto male në tokën shqiptare dhe sot varri i tij dollet pikërisht në malësinë e Shkodrës. Për këtë krahin kanë shkruajtur edhe autor të tjerë shqiptarë si Marin Barit, Hasan Seka, Shrem Qabej, e shumë studiues deri tek ata të kohës së fundit, Romeo Kurakuqi, Edmond Malaj, e shumë autor të tjerë. Vlen të përmendim se zoti Gjoni Vezaj po jep kontributin e tij me libra për malësinë e madhe dhe sill në punimin e tij ngjarje dhe të dhëna të rëndësishme mjaft të hershme historike nga gjurmi i antike, për periardhjen ilire, ndikimet dhe pushtimet romake, si dhe stilit romak. Hapësirë në këtë libër, autori jep edhe rolin kanonik dhe rëndësinë e Dioklesit gjatë shekullit të 5000. Pozitat juridike e popullsisë, si dhe disa të dhëna rreth toponimeve të Diokles. Me interes në këtë libër, është edhe punifikimi e centralizimi infrastrukturor i Diokles. Libri përshkruan vëndet të veçanta historike arkeologjike, si që është Kaldaja e Marshejë, Vareza të Tumorales, Kodër Marshejë, Stacioni Berzuno dhe brigjet të ndryshme të Malësisë Madhe, ku ato janë të ilustruar në libër. Zoti i Vezaj trajton çështjen krishtare, rolin dhe rëndësinë e klerit katolik dhe të besimtarëve katolik duke u sakrifikuar për gjithçka që paten vetëm e vetëm për të kultivuar besimin katolik. A i sjell në vëmendje të lexuesit edhe me ilustrime foto e skica të kishave dhe të rënoja kishtare, ku pa dyshim me interes për fushën kërkimore shkencore do të ishte edhe hulumtimi i këtyre objekteve me rëndësi të veçantë për historinë e Malësisë Madhe dhe veçanërisht për historinë e popullit shqiptar. Në librin e tij, zoti Gjon Frani Vezaj ka një këndvështrim gjeofizik dhe përshkruan rolin dhe parinë e kësaj krahine, si funksiononin dhe renditet paria e asaj zone, duke i renditur si pas të drejtës zakonore të krahinës së Malësisë Madhe dhe Shkodrës. Kemi një shpjegim
edhe për fisët dhe mbi emrat që përdorin në këtë zona, si dhe të fshatrave për rreth. Po ashtu, autori shpjegon organizimin dhe veprimin e bajrakut ndërmjetësor dhe si organizohet në bazë të gjitha të drejtave zakonore. Gjatë shpletimit të librit, do të gjeni shumë foto, harta, skica, ilustrime me punime të ndryshme që shpjegojnë të gjitha ngjarjet historike që autori i përfshin në libër. Libri është një studim i cili i plotësohet një prej katenës më të rëndësishme të një zone mjaft të bujtur siç e thash në fillim, por padyshim un jam i bindur që do të kemi edhe studime më të thelluara edhe të tjera nga zona Vezaj që kërkimet të mos ndalojnë dhe gjallë mundi dhe sakrifica atyre familjarëve të ndëruar të shkojnë përpara dhe të shohin dritën e botimit. Unë ju falenderoj për dëgjesën, autorit ju uroj shumë suksese dhe ju gjithë ju them vetëm të rendim së kundrikuar për çështjet fondare. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit Paulin, me njohje për kontributin, tani përpara jush të studiuesin e letërsisë dhe historisë, zonjën Valdete Cenalia Dida. Faleminderit. Faleminderit, mirë pita, faleminderit. Të lejon të ullëtosh pa lëgjizur fare, kapët. E nisa me këtë fenje të ja humba me hiri, edhe unë si lëgjuse ullëtova që në epokën në vuj dhe linjën e bletoris me librin bjeshkumet e malsorve dhe bjeshtë të malsisë të madhe të profesor John Ivezaj, Frani Ivezaj. E ka përshkruar aqë bukur për juve në matriarkatit të sondimit të gruas, zhvillimin e njeriu që lidheshin ngushtë me kushtet klimatike, periudhën e neolitit dhe veglat e përdorura nga kockat, brirët dhe veglat të bëra nga drurin e dhëm prej strave. Me këtë u pas në studimet e mia studentore duke përshkruar ndërtimet të palatite dhe ndërtimet dhe kalimin e periudhës nga matriarkat në patriarkat, gjë që kishin ndikuar shumë në zhvillimin e bujqësisë dhe të bletorisë. Profesorina e ka sjellë mjaft të qartë lektorinë lirë që nga antikiteti me mbetjet e gjetura rreth Alpëve Shqiptare për mësimin e kushteve të jetesës pas shpikjes së zjarreve si kishte ndikuar tek fiset ilire duke krijuar dhe shtetet e tyre me dinastitë sunduese. Se si kishte ndikuar dynjet barbare të lektoria duke i kushtëzuar këto reformave ligjore dhe zakonore duke i zaptuar dhe që këtu nisë bjeshkurimi i baktive në malsinë madhe dhe zonave të Alpeve Shqiptare. Vlen të përmendet si simbol trojka, kumona, që e mban të ukiqe. Bloktoria, si që përshkruan profesori, është të rashgua nga geni i Liropaka. Do të isha e lumtur nëse breza të rinj do të lexoni librin e profesor Gjoni, pasi ai shpjegon mjaft terma morfologjik, si që është termi bjesh, që për malsorët ka kuptim që lidhët me të folën dhe me kulturën e trashguar dhe kufirin darës bjeshkët me frikë. Besoj që një pjesë e mirë, duke përfshirë edhe vetën time, nuk e di traditën e karvaneve, që fillon të me bjeshkërimi që në pranverë, pas plakave, dhe përshkrimi në rrugës deri në bjeshkë. Shpjegon dhe përshkruan qartë disa regullat të malsorëve, që nga tellalli, bjeshkrimin e bjeshtë të caktuar si pas fiseve, të drejtat dhe zakonet kanunore, përgatitjen e materialeve të nevojshme që bëhet disa muaj më parë, si shtot edhe profesorit e këfjallet të urtat të mbledhura, dimrit përgatit ju qysh në verë, e verës përgatit ju qysh në dimër. Gatimin më të shpejt për të ngranë, si shishtë edhe ka që mako. Më ka bërë shumë përshtypje gjatë leximit e librit, rituali ndenjes në tokë pas arritjes në bjeshkë. Jep një përshkrim të qartë për ndërtimin e të banët, që nga ceremonia nisjes, ritualet dhe si është organizuar nga brenda. Përshkrimi i legendës së kurkullicave, që e ka shkruar profesori, më kujtoj fëmijërinë time,
kur gjyshet e mi tregonin për dy pleq që kishin dalë në vjesh për të bjeshkëruar, por që ishin ditët më të liga të bjeshkërimit. Kur po lexoja këtë libër, sukove bisedoja me vet autorin, duke më treguar ritualet e mbrojtjes së kafshëve nga syri, siç ishte rituali vendosi një hajmelie në ballë të kafshëve. Gjë që në primërim time në fshatën e gjyshëve të mi, e kisha parë më parë, po kujtoja sa ato bakti që kishin këta hemeli, ishin kafsh veç të bukra dhe e veçonin nga tjere, po jo për ta mbrojtur nga syri keq, gjë që mësova në libër në profesorit. Si u dhe një pjesë e madhe këtu në sallë, nuk e di se çfarë është bani. Shpjegon kuptimin e të banit, si që është pronat për bashkët e fisit, ku bekimi i themeleve bëhe si një shtëpia, spërkatje me gjak duke i bërë korban një kohë baktia ose pule, ndërtime bëhe me gurë të thatë ose në formë ledhe trashguar që nga lashtësia. Tregon funksionin e banit dhe sigurimin e ushqime. Emërtimet e gegve ishte të banë, kurse toskët e të rrisnin në stanë. Në fakt, edhe ne në krainën e Hasrit, gjyshet e mi gjithmoni ka një që dolem stan, është bëllmeti stanit, por është fshatë e data, po janë profesor. Me të angelu në mendje një fakt ku profesor Gjoni përvec e të rëgon cilësit e latat e delës shkodrane, por eksporti i bërë për në shtetet e bashkuat e Amerikës, për mbushin e dyshekve për spitalet gjatë luftës civile të vitit 1935 këtu në Amerikë, ku ishin bërë shkrime në lidhje me racën e delës shkodrane. Për shkrimi që i bën në aspekteve të punës e qobanëve, të qobani që nga qetja e baktive në natyrë të hapur, në lam, duke e lidhur me kalendarin hënor. I vjen të përmendet një fakt mjaft interesant për gjetjen e burimeve të ujit të pishë, në përshpella ku mbahet dhe bora dhe kthimi i bjeshkatarve tek stanet në perëndim diellit. Më ka bërë përshtypje gjatë leximit ku nëse në një vend të caktuar mizronin bakti, ai vend bëhet i paprekshëm dhe mrizi që përdorej si banesë përkohshme për bakti. Ku mizrojnë baktia, bajnë hajër edhe shtëpia, ku përdor një ndër fjalët të mbledhura të profesorit. Gatimet si një vend të rëndësishëm për pjeshkatarët, si që ishte për liku, mishi i tamlit, mishavina and mazaj qafrës. Veshët e vjeshkatarve, si që përshkruan për të profesori, ishin për i leshja po të përnuar me lukur baktisë që ishin në pakët, qorapët, gjukeli, pozuni, tirë që të qobani, kraholi leshit, pozhuni lejt, pozhuni shkurtër. Një për të bukur e gjemë të hiperbolizuar zanat e malit, duke u dhënë fuqi qobani të lopëve me tamlin e gjinit, si që ishte dhe legjenda zanave të mujtë, që zanat janë jo vetëm vashat të bukra, por flasin dhe gjuën e malsorve. Nuk lehem me njën pa përmendur as këngët e vjetra që lidhen me jetën e qobanit, bakti që mbetishin jetime dhe që kishin një përkujdesje të veçan nga qobanit. Në arhije, as bari nuk qënë kry. Ashtu si që po nuk ledzove libra, nuk më të mësosh gjëra të reja, por janë të vjetra dhe me vlerë sa vetë gjua e jonë shqipe. Ky libër mbush një boshllëk më shumë të nevojshëm. Faleminderit. Faleminderit për këtë kontestë jashtëzakonisht interesante. Tani përpara jush ftoj liderin e komunitetit shqiptar, të pajisues kishës dhe vatrës, zotin Hill Bejnaj, poet, romancer dhe prozator. Përshëndetje. Pare se të filloj, duhë që në ftyra të uja të shohë pak busjeshe, që ka i një ka sërjot shumë. Jemi në vend që e në në të rezën me të në të lodhe dhe ka zjetë kohë dhe me vëshjeshe dhe me unë disponuar. E di se këni da një co pjese nga koha juj, por mu më bëri për shtypje se më tha si prozatorë dhe si poet, zërja ti fëmiu atje në fund, se do tjetë një dëshmitar jashën, i ditës sëtëmë. Një nënë afrënisi me sa vjesarë mërija mërnaqeve dhe dy klerikë që më gjësojnë që t'i shka e veçanë që i pohën pjesë t'i kolajë dhe kësaj dite kashtë mirë dhe kashtë shrejtë kësaj dite historike ku po promovuje krimtarinë
e Gjonfrani Vezaj, pasi që krimtaria ti është promovu në Akademinë e Shkencës dhe të Artët të Tiranës, në Akademinë e Shkencës dhe të Artët të Prishtinës, në atë të Shkupit dhe pa tjetë dhe në vendlinë e ti të Tuzit. Një duart rokitje për këtë. Falënderoj sot Vatrën që na bëri bashk me qendrën kulturore shqiptare Shenon Tereza këtu në kishën Zoja Shkodrës në Arsdell dhe drejtorin e saj të palodhshëm Zotin Berisha. Unë ka marë për sipër që të bëjnë një kumtes të cilën për shkak se ju këthy pak busjeshje do t'i shkojnë nështë do t'kaloj pjesërisht duke i vlerësuar panelistët që ishin parameje dhe që dan nga dal në solën pjesë nga dheu, nga vendlinje, nga histori, nga trimri. Unë kam zjedh libër Gjurmime historike në rrënë kombëtare. Emri i Gjonfrani Vezaj në historiografinë dhe kulturën studimore ka zënë vend e merituar që sa kohë falë angazhimet e ti sublime për të ndriçuar historiografinë dhe vlerët e gjurmet shqiptare në shekull. E kësaj përmase, ndaj mendimin se na ven e na ofro dhe ky libër Gjurmime historike në rrënë kombëtare, i cilin strukturë në ti studimorë nga thënë tematikët e vlerë historike pa diskutushme, duke ju përbatu një rëndi kronologik, historik, studimorë e letrarë. Temat apo objekti studimorë i këti libri kanë josh për lexuesin sepse në vete përmbajnë tharmin e ekzistencës vërteta historike për shqiptarë në vazhdim e shekujve. Letë shqyrtoj pak për veprimtarinë studimore të Zotit Gjoni, të cilët i kalun tjertë para meje, se kalin vitin, s'ka të qep me thonë se viti lartë i vitin 1953, por që nga freskia për një marsorit nuk i kalon 60 kg, ashtë tipik marsor dhe përherë metët i ri. Po kaloj universitetin, shkollet, studimet që i ka bërë dhe libri paraprin një analiz nga doktor Anton N. Kani i cilin njërë të detajuar zbërthet strukturën për përmbajtjen tematiket këti libri. Ky libri studimor ndjek një rend kronologik historik duke filluar me studime i lire mbi përhapin e fisëve i lire në Balkan ku përmes kronikash historike dhe autorëve antik i jepën dhona faktike për shtrirë dhe realitetin historik të fisëv i lirë dhe superstrukturën e tyre shëshërore dhe gjurëm të vlefshme në kulturën antike e atë mesdhetare dherë në fazën e pavarësisë e Shqipërisë si një loj ka përcylli e përmbyllje studimorë në vazhdim e shekujve. Pjesa e librit Koja e kuqit, duke ngritur përmendore për Engjëllin e mirësisë, Shenon Terezën e ka lartësuar dhe më shumë emrin e vet. Përshkruhet vetdia e lartë humane, kombëtare, fetare dhe traditës marsorëve, të cilët gjithmonë qëndruan pranë rrënjeve identitare, kulturore të mbijetesës integruese. Në librin e Vezaj, lexuesi do të mësoj më shumë mbi kojën e kuqit, e cila ka nxjerr burra, trima dhe bajraktar. Si prekot Gjeloshin, i cilës e bashku me Osopukën e Vranins, ka luftuar heroikisht në luftë ndër carëve të Cetinës. Pretar Zeka ishte barakëtar i kojës Kuqit, i cili tregoi heroizmin e pashoqë kundër barierave turke dhe serbo-malazez. Ai ishte në ballë trimat kojës që mori pjesë në kryngritjen e Malsisë, vitit 1911. Kurse pjesa studimore, krishterime dhe arqipezhvia e Tivarit, ndërsheku i ipët dhëna burimore lidhën me këtë diocezë, kishë katolike në Malzi,
ai u themelu si dioqez në vitin në shekullin e 9 dhe u ngrit në rang i perzhnie në vitin 1089. Për të mbetur e gjallë dhe frymëzuese, pikë referuese në zgjarje historike ndër shekujt për shqiptarët e kësaj zone etnike. Në pjesën tjetër të librit, banorët, kisha dhe historia shkrejt ndër shekujt, nga brumët historike të delësën vitin 1708, Shkreli kishte 101 shtëpi katolike me 972 besimtarë, si pas autorit Spiridon Kopçevic në vitin 1881, Shkreli kishte 421 shtëpi dhe 4050 banorë të shpërndarë në 4 fshatët e gjithë besimit të hershëm krishterë. Në kohën e luftrat të mëdha, zhvilluar në Balkan, Shkrelasit bën shpërngulje të mëdha për një jetë më të mirë dhe të sigurt. Si pas një statistike të vitit 1927, Shkreli kishte 4 fshatra me 293 shtëpi dhe 1998 banor, nga këta 1108 ishin të besimit katolik. Këto janë dhëna që janë përfshi në libër, dhe unë po e të kaloj pak. Në kapitullin e këti libër përfshihet të përshkruhet thelbësisht edhe familja fisnike e Gjurashek, Trieshi dhe bijt e ti Krenar, ku përmes personazhës, personalitetës të shquara, reflektohen edhe për kronikat historike dhe vlerat e fisit të fisëm dhe identitetin nacional marsorve Krenar e vlerë lartë. Në shqyrtimin e mëtejmë studimor këti libri, heroj pavdekshëm i gjitha korave, Gjon Kastrioti, reflektohet për mes kronikave historike të realitetit objektiv të përshkruar për figurën poliedrike të heroj tonë nacional në gjitha rrafshet, duke filluar nga gjeneza familjare e deri të klavdia e ti e përjashme. Në pjesën e librit, historia e baraktarit Kelmendit, Mark Tom Plumaj, si dhe kisha e madhe katedralja Shënshtjepni në Shkodër, autorit dhe studiusi Vezej shpërfaq gamën në zërt një orive dhe informacione për tërë këtë kishë martire, e cile ishte busull orientuese e desidences e visionit adetarisë shqiptare në shekuj, duke dhe në shemullin e shtjepnit proto-martirë si një lojt, semiologie, kronike, krasuse, historike, komtare, duke dhenë mesajën se vetëm vetëdia komtare, e fetare, e kulturore do të bënë motiv i rujtë e së gjurëve historike të këti poplit. Aty përmenë dhe shqyrtonë edhe lidhë me figurënë prek Ulgjokaj, një jetë në shërbim të dhevë, trimi dhe patrioti i komi shqiptarë, baca Luli Vezej, arqipeshi New Yorkut, Gjoni Kardinal Okonor, ka thënë se kjo kishë është një gjevahiri vërtet e vepër madhështore, shënime historike të disa kapitanët mirëtitës e tjerë. Pjesa e librit, historia 40 vjeqare grupit artistik Rozafa, ta shërtjesa kur fletë për qendrën ku jemi këtu, dhe pasqyron jetën kulturore, angazhimet, motivet komtare këse trupë artistike në shërbim të vlerëve kulturore dhe komtare shqiptare në diaspor. Pjesa librit Shkodra me mrekullon, sepse qyteti më i mirë në botë dhe Miss Mary Edith Durham, shpërfaq madhështitë historike, kulturore, etnike, civilizuese të këtij qyteti madhështor që barti barën e historisë shqiptare në shekuj, ai dhe niveli kulturor dhe angazhimet komtare shumë figurat që e bënë dhe ndryshuan rolin e kësaj pjese të etnisë dhe gjurëmët historike. Ky libër, thënë në njërë figurative, është një atlas historik-kulturor etnik që në dritën e fuqisë njohës dhe një studimi objektiv arkivor jep të dhëna dhe rjellat historike të këti kombi të lashtë, por dhe të integruar. Bjetesat i dhe vedia nacionale se si duhet bjetuar për mes blerove sakrifica e sublime. Falë kësa e qasë studimore dhe pasioni shkencor, vetijes lartë intelektuale e komtare, lirëshë mund të konstatojmë se Gjon Frani Vezej është ndër përfaqësuesit e shquar shkencës son historike e publike, si kurse në rrethe shkencore
profesori Veza njihet prej kohës si një historian i paisur me një kulturë gjerë të përgjeshme dhe si një studius i paleolog, që ka vënë gjithë pasionin, aftësinë dhe dijet e tij në shërbim të veprës madhe zbulimit e lartësimit të gjithë vlerave të historisë sonë kombëtare. Kur gjera shkruhet, është motivi më i lartë i mbamend një sonë kolektive, andaj kjo vepër sa historike, po aq kulturologjike i bën nder lexuesit shqiptar si një mesazh ndriçues se vetdia nacionale krijohet përmes punës dhe argumenteve historike e gojtarisë e jo supozimeve. Ky margaritar vlerësh së gjinën dur tuja dhe metën nga ju të reflektoni e të pasuroni me këtë vlerë të pakontestueshme studimore. Më falni për herë të parë, isha kaq i gjatë. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Velaj për këtë kontest të detajuar historike, etnografike dhe demografike. Përpara se të përfundojmë takimin duke dhënë fjalën autorit të librit për cilën jemi mbledhur sot, duhet të falenderoj njëri nga zemra, përulësisht me njëri më të thellë Pietrin, për aktivitetin e tij prej dekadash në komunitetin shqiptar, duke qenë një busull e fuqishëm shqiptarie kombëtarie. Kishën katolike, qenë kulturore në Tereza, këshillin e kishës me shumë respekt, diakonin me trim, shërbestarin e perëndis Orsin Turmale, të gjithë që jeni sot të që keni ardhur. Ne nderojmë jo vetëm Gjergj Franin dhe këto profesorët nderuar dhe historian studiues, por mbi gjitha nderojmë kulturën tonë kombëtare, nderojmë identitetin tonë kombëtar, oksidentalist, europian. Tani fjala për ju, zoti Vezaj, dhe përfundojmë takimin me fjalën e zotit Gjergj Vezaj. Me njohje që zë. Zonja dhe zotrit të ndëruar, të ndëruar pjesë marën të ftuar, ju falemderojmë grosisht nga zemra të gjithë ju dhe sot, pjesë marës në këtë takimin e soshu kulturor, në promovimin e librave të mi me profil historik dhe fundimit tim, kitë traditave të bukura shumë shëkullore shqiptare. Falemderojmë nga zemra kleriku në jashtëmuar të prenderëshmë do Pjetër Popaj, beshtarin ton të paleolog, si të poni përkushtuar për feja për adhe, i cili se dronë pranë komitetin tonë edhe gjatë promovimit të libreve me tematik botën, historinë, fejnë dhe kulturën shqiptare. Falemendroj gjithashtu nga zemra kryetarin e Centrës Kulturore Shenan Tereza. Falemendroj gjithashtu nga zemra kryetarin e Centrës Kulturore Vatra me mundësin dhe me Elmin Berisha, me pjesëmarrjen dhe bashkëpunimin me mbajtjen e tij me Kishën Katolike Shqiptare sot në këtë provim të librave. Kënaqësi dhe shumë i dëfisht. Falënderoj personalitetet e shquara të komunitetit ton, shkrimtarët, historianët, akademikët, studiosët, intelektualët dhe aktivistët ndryshëm që morën pjesë sot në këtë takim kulturor. Duhet të falenderoj në mënyrë të veçantë edhe familjen time, të gjithë që më kanë qendruar pranë dhe më kanë përshtetur vazhdimisht si bashkëshort Alina Djezemi, Antoni Nikola Liljana, si Antoni Nikola, vajzat Liljana, Valentina dhe Rusha, edhe Reja Trelanda dhe Lidja, popse dhe katër një patimi të vezën që më shesrojnë qdo dit dhe qdo ka në bibliotekën time, Nikoleta Simoni, Fritoni dhe Angelina. Pjithëmisht me lejoni, me lejoni të përshëndes e të falendrojnë nga zemra ime për këtë prezentim dhe vërsim të punësime këtëmore, shkencore dhe historike. A e shkenësi për mëra, që në këtë gëzim të përbash prëmbuas të pensë bashkën të me ju, me njështë dhe personalitetë e matërgjurë të Komitetit të Shqiptarë Amerikanë. Dijen të të i privilegjuar, që e vlerësua suksesin e punës time, si studiua dhe hyllë mënduas të përbledhën në 10 vepra të mija, ku e shkenëri të arritë të prezentoj këtu pare jush, në këtë abjen të njoftu, shejtë, petare dhe komtare, si tru i dijes dhe porte një mi botave, ku janë dopozituar punime shkencore të dje pa zoneve dhe cita fushat shkencore dhe historike. Si historian pas punimetive sistematike dhe pa ndërprejnë shumë e qare, janë mënduar se në letë vetë të mëtuar e të shpret motivet e pasat të historisë të poptit tonë, si edhe adhe të shurinë, për të gjanë se lidhet me trollet tona, të lashtë apela asgjë i liro shqiptare, zjarë sheku i dhe në ditë tona. Dijet se historia poptit tonë të lashtë shqiptare, gjashtë shekuje kanë kaluat të vazët të vla luftrash, të ndryshme, në akonë në rëthanat të ndryshme, me pribjetes për pasë shumimeve graviqare, pushtuose, në të cilën e kalinu vatimisht burrat e shqyur të kombit, që ver emën shumë të mirë, duke lanë gjithë ka të shtrejt për të mirë andheut, dhe të shekuj,
si të vinin, ata vazhdimisht do të veten dera dhe krenia e të gjithëve. Në këto libra që janë sot të qarkullimin, qëllimin final dhe fistim, ka qenë gjithëherë, pikërisht, zbarë dhe sa të jetë mundur të vërtetës, në ndritën e fakteve me dokumenteve historike burëmore të gjithë Evropës dhe Balkanit, në disa nga zjarin dhe figurave dhe traditave më të lashta kryesore të Amerisisë, son të shtretë dhe të pjesëve tjera të trojtike shqiptare. Theksoj së përbati e jetës dhe veprat konkrete tyre, ka sela ashtë sot një frymëzim, një teme preferuar e tyre për atyre ashtë bimësia krenare e identitetit të pasë të palas gërira arbrojë, i poplitorë, dërshekuj, zhurme të civilizimi, të cilit nisin mëja mëjëra vjetë për epokës e lirës e krishtit. Zjarasit t'i falmedroj, publikisht, të gjithë miset e librit, studiuas akademik, se vazhdimisht përshkruajnë me kontaktojnë për supozume të ubime akademike që ka banë të dhjem e të privilegjuar. Pra arse, ju falmedroj, edhe herën nga zemra, në emrin tim dhe familjes time, për pjesëmarrjen tuaj, sepse prania ju e sotë, këtu me vlerësohet punën time studimore shkencore historike, lanë verën e katë librave të fundi, të mija modeste, edhe njëherit pra gjithë kovin e popër shqiptar brenda kufinit si jashtë kufinit, si ne aty ku shkro dhe lezo zuhe e bukër në Rëshqipe, le të bashkojnë në mizot në këso aktivitetesh, e në këso natyre të në këso natyre të nëlojshme historike, shkencore e kulturore. Ju falemderoj e Zotin Zilëndërot, e rrnoshi malit e malësi se popër shqiptar këndë qashtë. Ju falemderoj Zilë nga Zemra, ju falemderoj e falemderoj dhe një.